Atë çka po mendoja kur erdha sot në punë dhe që mendova për personazhin që kam të ftuar, ishte e fakti që në këtë ditë të zymë, në fakt në për studiot tona televizive kemi nevojë për njerëz që përcjellin energji të mirë, energji pozitive, janë diellor, e duan të mirën dhe marrin atë anën pozitive tek të tjerët. E tillë është edhe Claudia Hila, person një regjizore shumë e njohur që gjithë jetën ja ka kushtuar fëmijëve teatrit për fëmijët. Dhe e pranishme shpesher në për ekrane, në për panelet të ndryshme, por edhe për të folur për karierën e saj si regjizore, drejtuese, drejtoresh artistike, teatrit të kuklave, pra një karierë mbi 30 vjeçare, por gjithsesi unë do ta pyes sot jo vetëm për gjithë eksperiencën e saj dhe atë dashuri të pakufishme që ja ka dhënë fëmijëve, duke njohur dhe psikologjinë e tyre, por për ta njohur sot edhe për tej profesionit të saj. Si një bashkëshorte e devotshme dhe e përkushtuar e një prej kompozitorëve më të njohur të vendit ton, Adrian Hila, por si nën e devotshme e përkushtuar e dy vajzave tek të cilat ka dhënë modelin më të mirë të prindërimit. Shumë e shumë gjëra të tjera, si një mikesh, si një ri dashur dhe si një ri që trajton lloj-lloj tematikash me ëmbëlsinë dhe cilëtërsinë e saj, Claudia Hila sot vjen për t'i treguar të gjitha në Rezi Dielli. Mirëserdhe Claudia. Faleminderit shumë. Që në titull në fakt Rezi Dielli është kënaqësi të vish tek juve për atë çfarë ju transmetoni në të përditshmen tuaj. Kështu që neve ftuarve nuk na ngelet vetëm se të mbushim një nga një ditët e rrezëve tuaja. Faleminderit shumë. Claudia, ne gjithmonë e kemi lidhur imazhin tënd me teatrin e kukullave. Besoj që sot le ta nisim pikërisht si një Claudia e vogël, Claudia fëmijë. Të kujtojmë fëmirin e Claudias. Ta nisim që nga fëmiria dhe më pas deri në ditët e sotme, kur besoj shpreson që një ditë ti të jesh edhe gjyshe. Së shpejti duke qenë se një nga vajzat është e martuar. Ja ku e kemi Claudian tonë. Këtu Claudia është 5 vjeç. 5 vjeçare. Në këto mbledhje familjare të bukura që bëni, mamin e kam pasur shumë miraklie, më realizonte modele të ndryshme flokësh, dhe një bistalec në atë kohë kam qenë vetmja, e mbaj më të shoqet, se ma preknin shoqet, flokët e dëndërë nuk diskutojt, po mami shumë miraklie në mënyrën se si më vishte. Edhe duke qenë se kam qenë një fëmijë social, edhe pse vogël prap isha shumë sociale me fëmijët më të vegjët, edhe më të mdhenjë, kam qenë gjithmonë me këtë dëshirën për të dhënë dashuri. Në mënyrën time, kuptohet se një fëmijë nuk është se bën, si thua, në mënyrë racionale, nuk është si një rritur që është racional dhe di ku si qyshtek. Dhe ku tash palos. Në gjitha këto votot, buzëqeshja dhe dhënja e buzëqeshjes tek të tjerët është tipari i përbashkët i Claudius. Tipari i përbashkët i gjithë jetës. I gjithë jetës, si pa diskutim. Nuk kemi menduar ndonjëherë Claudian pa buzëqeshje, mos është arma jote më e fortë. Nuk mundem dot, nuk mundem dot. Edhe në momentet nuk diskutohet, jeta i ka gjitha. Edhe në momentet vështira mendoj që mund të më jetë zbehur pak, po kur që të më ketë ikur. Përveç buzëqeshjes nga Claudia fëmijë, çfarë të ka mbetur tjetër nga ajo mosh? Pra, nga mënyra se si ke menduar, ose dëshirat që ke patur, ke dashur të bëhesh regjizore, që kur ke qenë e vogël, ose çfarë dëshira është kanë mbetur aty në fëmijëri pa i marrë me vete në këtë mosh? Pa diskutim, kur je e vogël nuk është se orientohesh. Ditë të them që në Kopërs kam qenë e papartë, që në qoftë se mungon të dikush në grup, bëja 2-3 role. Pra, këtë gjën që kam qenë shumë pa problem në shpërfaqen time të gjërave që dija, përse i përket anës artistike, këtë e kam patur. Po kjo jo se ishte determinusa, po përcaktuese se çfarë do të bëhesha unë kur të rritesha. Ajo gjë që unë e kam marrë me vete dhe që një mikeshe jemi Adea, në fakt, gjithë si të thash më vë në lojt, është që unë besoj shumë, unë besoj si fëmijët. Dhe në besoj, jam shumë e drejt vetë, dhe mendoj që edhe këdo që unë ka përballë, kam shumë të drejt për drejt, shumë, dhe me të njëjtë njësi mace. Gjë që një fëmijë bën gjithmonë, beson tek tjetri me atë çfarë ai i jep. Mundohem që me rritjen time kuptohet të sofistikohem deri diku për të qenë bashkohore, por me gjitha të në thelbin tim, unë jam gata njerës që besoj. Që beson dhe më mirë, dhe ndihesh mirë, ti e përnajsi gjithë. Unë ndihem shumë mirë, por jo gjithmonë, nuk është gjithmonë më e mira kjo që të besosh, dhe me thënë në pa kushte tek dikush tjetër. Tek dikush tjetër që të adhuron, edhe këtë lloj besimi. Raporti me prindrit, besoj se duke qënë nga mënyra se si të kanë veshur, se si përkujdeseshe nëna juaj, kam përshtypjen që të kanë dhuruar kaq shumë dashuri. Mami dhe motra.
Këtu është mamaja dhe mami, motra mami i Claudia. Dhe motra jeni dy motra po, në familje. Ledi vet ka një familje shumë të bukur, Pieron dhe Luigi-n, thënë, i kam dashuri jo për faktin që është kunati dhe nipi, po i kam shpeshherë vajzë dhe mi i thonë daja. Dhe kaq shumë e duam dhe Gjigi që e kam vërtet një nip special për dashurin, për më tepër që jam bërteze për herë të parë. Dhe di të them që mendoj që mami, mami dhe babi, që na kanë dhe një dashuri të jashtëzakonshme në fëmijërin tonë, themi që unë them që jam fatlume për faktin që kam pasur një fëmijëri të lumtur. Një fëmijëri i lumtur nuk është vetëm që na kanë dhënë kohën dhe dashurinë, po na kanë mësuar të duam fort, të duam më gjerë se sa shtëpia jonë. Kemi qenë shumë të lidhur me Tezen, me Hallën, me Xhajën, me Dajën, pra ka qenë familja dikur, familja ka qenë e madhe. Vërtet ne kemi qenë katër veta, po asnjëherë katër veta në fundjavë, gjithmonë të mbledhur dhe mendoj që siç e thash më përpara, koha e dhënë tek fëmijët, po me shumë dashuri, njëkohësisht edhe me leksione reale, jo me të thënë, po me të bërë realisht, është vërtet gjë më e vlefshme që mund t'i jepet një fëmijë. Dhe prandaj mendoj që unë e Ledi jemi vajza me shumë fat që jemi rritur nga dy prindër të mrekullueshëm. Mamaja mësuese vet dhe ka ditur të na japi edhe pjesën pedagogjike. Një modeli, po. Në një formë shumë mirë, babi ka qenë artist, kuptohet jo përfundimisht sepse kanë qenë ato problemet e biografisë, por duke qenë këngëtar lirik, na ka rritur me atë dëshirën për të shkuar në opera, na çonte shpesh në opera, kemi pas disa disje ku i vendosnim shpesh dhe ku mami dhe babi kërcenin. E rritur në një familje edhe brenda ka artin, por edhe pedagogjin, dhe njëkohësisht me shumë dashuri, për, jo vetëm për artin, po dhe për njëri tjetrin, mendoj që ka qenë si thua bazamin ty më i fortë dhe më i fuqishëm pastaj për të bërë dy zonja shtëpie të mira. Megjithmonë në rrugtimin ton mbaj mend këshillat që na kanë dhënë prindrit në mënyrë të vazhdueshme, që ndoshta në mosha të ndryshme nuk arrim dot t'i kuptojmë, jo, por kur rritemi dhe piqemi, jo, themi ka qenë drejt pa dashje shko në hapat e prindërve. Një këshill që ta kam përsëritur shpesh prindrit, qoftë edhe sot nëna jote mund ta përsërisit, kam thënë kur ke qenë më re. Në fakt i them mamit her pas here, them mama sa drejt më ke mësuar, i them me gjërat, thënë nuk është jeta e sotme me këtë mënyrë dhe me këtë. Edhe më thot gjithmonë që dashuria të çon gjithmonë, dhe mami dhe babi thoshte që dashuria gjithmonë të çon aty ku ta do zemra. Kështu që edhe pse mund të heqë shumë këtë këshill të saj, të babit dhe të mamit që dashuria gjithmonë të çon aty ku zemra do. Nuk e di pse e mbaj se më shkon për shtat, e mbaj se ashtu jam rritur dhe mendoj që edhe për te i problematikave, mendoj që vërtet dashuria më ka çuar aty ku kam dashur gjithmonë. Ndërkohë, në daljet e tua televizive, që të dua ekranit, të duan emisionet, për ta parë Claudia, jo vetëm dhe për ta pyetur, jo vetëm për profesionin e saj, për jetën e saj, por edhe për tematikat të ndryshme. Mami është ajo kritikuesja e parë? Qoftë për mënyrën se si Claudia vishet, paraqitet. Mami shef gjithmonë, sepse duke qenë vërtet një zonjë shumë elegante vetë, e ka këtë pjesën e të parit të gjithë në total. I pëlqen mënyra se si flas, mënyra e artikulimit, më kontrollon gjuhën shqipe gjithmonë sepse mësuese edhe e gjuhës, kjo që është kritike, kritizere madje për sa i përket gjuhës dhe mendoj që gjuha është detyrimi gjithë secilit nga ne, jo vetëm personazhet që dalin në televizion, por ata që shkruajnë, madje edhe në të përditshmet tonë vajzave i them shpeshherë, ju lutem kujdes gjuhën, sepse gjuha shqipe është shumë e rëndësishme se të rinjt sot duke përdorur shkurtime nëpër telefona shpeshherë mendoj që është problemi, një ndër problemat që ky vend ka. Mënyra që shkruhet ke gjuha shqipe sepse mendoj që pa një gjuhë tënde të saktë nuk mendoj që mund të avancosh për sa i përket dhe gjuhëve të huaja të tjera. Në këtë sens them që kritizere në këtë mami ka problem që jo i dobësuar shumë janë këto gjëra që i ka prindi pastaj marak shëndetësor. Po që kështu pastaj jo. Ne di që ajo nuk ka ndalë ndonjëherë për të dhënë një mesazh publik, por sot ne e kemi bindur që të të përshëndes nga ekrani. Vërtet? Sepse është natyrë që ka shumë emocione dhe prandaj nëse... Po një mësuesi si ajo e bëri isë për ne. Pa diskutim dhe ju falenderoj. Ju falenderoj që e keni sjell. Ja, e dëgjojmë. Bukur. Rrim pak zërin ju lutem. Do shpresoj që dita e takimit vijë më shpejt. Për qafime të gjithëve. Për shëndetje të gjithëve. Claudia Zemrëvomi, më ka marrë vëmë shumë. Dhe shpresoj që dita e takimit vijë më shpejt. Për qafime të gjithëve. Një kërkesë për të takuar, një kërkesë për të takuar. Po do takohemi. Jo, në fakt në 25 në 10 orë, krishtlindjet i bëra me mamin, me motrën,
tek sepse shkojmë gjithmonë, shkojmë gjithmonë dhe vitin e ri në përgjithësi organizojmë, shkojmë Adin me gocat tek shtëpia e motrës sepse di kam një motor që përveç se është një ambis shumë e mirë, arrin të realizoj disa darka kaq speciale sa që unë për shembull shijoj pjesën e bukur, Adi shijon pjesën e shishme. Të gatimeve, estetike. Të gatimeve dhe gjithmonë arrin ti bëj festa, ti kaloj, ti super kaloj madje festa dhe kënaqemi vërtet shumë. Jemi një familje shumë e bukur së bashku me Adin, me gocat edhe me Pierron, me Gjigjin e me mamin, bëhemi vërtet arrin të bëjmë festa shumë të bukura. Në dhjetor për Krishtlindjen, në fakt këtë vit nuk isha për vitri, po për Krishtlindje e festuam dhe shpresoj që ndoshta në maj që kam ditëlindjen do arrin të bashkohemi prapë, nuk e di në Itali apo në Shqipëri. Sepse mami jeton andej. Po, është një ditëlindje shumë e rëndësishme për Klaudion, apo jo? Po. Një përvjetor i rëndësishëm. Përvjetor i bëj 5 vjeç. Edhe bën 50, imagjino. Ma fokusoni pa Klaudion, a mund duket Klaudia një 50 vjeçare kaq e mbajtur, moderne, elegante, që ndrin. Më mbajt fëmijët në formë dhe madje më ndodh shpesh edhe. Edhe un gjithmonë ndihem energjike, sepse çështja e moshës pikrisht tek energjia. Mendoj që ndoshta njerëzit u bie energjia dhe prandaj përmendin moshën. Jam shumë energjike, i mendoj gjërat të paktën të gocat, aty është përballja me brezin tjetër. I mendoj gjërat në mënyrë shumë të hapur dhe nuk më sjell problem të bërit të 50 të Klaudios. Jam me një energji fantastike dhe fal Zotit sepse mendoj që nga që besoj shumë them që është ai Zoti atje lart që më jep energjinë të përditshmen time për të mos ndier absolutisht vitet që kam mbi super. Uroj ta kesh gjithë tjetër një energji të tillë. Si 5 vjeç siç e the. Jo po e them shpesh të vin grupet e kopshteve dhe të shkollave që vin në teatr dhe kuptohet që 5 vjeçarët janë ato që vinë më së shumti. Dhe kur vjen puna i përqafoj i pudhit, them sa vjeçerit, sa thon 4, sa thon 5, i them edhe un për pak bëj 5 qeshin edukatoret. Edhe e tho, jo, ti nuk je 5, pse i kuptohet që gjatësia nuk... Edhe i them, dhe për pak, faro do bëj 5. I them zyshave, po me të reja, ma. Me të reja. Se në jepet mundësia. Shumë e bukur. Li të kthemi pak në periudën. Kështë një aktivitet i bukur në Shkodër, që teatri ka realizuar këtu në Korçë. Je shumë e kujdesme dhe të fotot në Korçën tonë. Një shkodrane si Klaudia dhe një vlonjat si Adi, por që do të themi dhe pak mënyrën se si ju jeni dashuruar me njëri tjetër. O, këta me Dejan, ishë në Dubai, po, në Dubai, në momentin e fundit. Sa kemi ardhur, faktikisht, në fillim të marsit ishim, me Marianë dhe me Mozën. Një katësh e fantastike që na funksionishin për herë të parë së bashku, na funksionoi kaq bukur sa që mendoj që Dubai u bë më i bukur për mikeshat që kisha. Je një tip solar, besoj se bën shumë për shoqërinë me tipin që të njoh edhe të njohim. I dua shumë. Njerëzit si shkoa me mikeshat që kalon Klaudia. Mendoj që gjithmonë jap dhe marr më të bukurën e mikeshave të mia. Nuk mendoj që pa diskutim, kur takosh mikesha, ke nevojë të ndash edhe gjërat të cilat të shqetësojnë, ke problematika, por mendoj që duke qenë se i kam përzgjedhur dhe mikeshat po kaq solare sa vetja, kemi, do të thënë, dashje pa dashje, ajo kimia funksionon shumë mirë. Pra jeni dhe ju ai grupi që shpeshherë takoheni bashkë, udhëtoni bashkë, takoni drekoni bashkë në shtëpitë njëra tjetrës. Pra, përdorim diellin e njëra tjetrës. Diellin, po cilat janë mikeshat e Klaudias? Se besoj kam përshtypjen gjatë gjithë kam shumë por viteve ke krijuar grupe miq. Pa diskutim, kam patur dhe kam mikesha zonjat e teatrit të kukullave, të cilat i kam pasur ndër vite, Florinda, Alma, Dona, shumë të tjera, të cilat kanë qenë pjesë e rrugtimit tim, e ndihmës time, por dihet që pjesën, si thua, kur them më cilësore, kanë bërë mikeshat e tjera, të cilat kam pasur pjesën tjetër të pasdites. Kam gjetur një mikesh të kur them të vjetër, ndër vite, po e vjetra në rastin konkret shërben tamam se jo vera, që cilësisht është një mikesh që çdo gjë e kam kaluar me Genta, duke qenë se dhe fëmijët i kemi patur në të njëjtat grup mosha, dashje pa dashje dhe lëvizjet jashtë, por njëkohë ishte edhe brenda në realizimet e ditëlindjeve tona kemi qenë gjithkohës së bashku. Kam Elonën, një mikesh të cilën e kam pasur në punë, por që edhe pse e kisha jashtë, gjithmonë takohesha. Kam pastaj Oriane që është kushira, është e Adit, por që e kam mikesh. Kur të mikesh, është ka to mikesha që ditën apo natën, bëjmë telefonin edhe takohemi. Kam Anile, një mikesh që e kam pasur shkolle, Anile Varkën e Cecilën e kam pasur një mikesh shkolle, por që sa herë që, si thuash, kemi për të bërë jo vetëm zgjidhje familjare, pra organizime familjare që kënaqemi, po edhe zgjidhje shoqesh, po
të lashta i them unë, i bëj me Anilën. Pra kam ikesha shumë të mira. Së fundmi pastaj kam kur them së fundmi sepse janë në dy vjeçarin e fundit. Në fazat të ndryshme. Jam lidhur nga Ornela Bregu, mikesh të cilën e kam pasur dhe në punë me Mariana Kondi. Një mikesh shumë solare, shumë e mirë që dihet dhe njihet. Nëpërmjet saj me Mozën, me Dean, madje në aktivitetin që pat aktivitetin, në lëvizjen e fundit që bëra në Dubai, lëvizja me Mikesha me këto të katërta, më bëri që vërtet ta kem këtë, si thua, këtë shëtitje më të bukurën, them, ndër vite. Ndër vite, sepse po them kam arritur të realizoj shumë, por Dubai më zbukurua pikërisht nga Mikeshat. Nga Mikeshat, dhe tre prej tyre kanë dashur që të thonë dy fjalë zemre për miqësinë tuaj dhe për kohët e bukura që keni kaluar. Mariana Kondi, Dea Murati, Mimoza Shtusi Bregu. Do të thënë grupi Dubai. Grupi Dubai. Grupi Dubai, ju përshëndes. Ja ti dëgjojmë se çfarë kanë për të thënë për Claudian. Përshëndetje Claudia, përshëndetje Niki. Është vërtet një kënaqësi shumë e madhe të flasësh për Claudian, sepse vërtet është një femër që meriton gjithçka. Ajo është një profesioniste e shkëlqyer, është një familjare e shkëlqyer, është një shoqe shumë e mirë. E pra fakti që i ka të gjitha këto çfarë flasësh më tepër. Për njerëzit e mëdhenj nuk ka nevojë për komplimenta. Kla, të dua shumë shpirtin motrës. Claudia zemra ime, ti e di se sa të vështirë ka mund të dalë për para kameras dhe të flasë, por kur bëhet fjalë për ty, ti i thyen të gjithë barrierat e mia. Je si ajdielli që ndriçon dhe në skutat më të errta të çdo kujt. Luma e që të ka pranë. Unë jam shumë e fat që të kam, sepse ti je një femër e rrallë dhe nuk po flas vetëm për bukurinë dhe inteligjencën, por për shpirtin e bardhë, për zemrën e dlirë që ti ke. Me pak fjalë, je femra perfekte. Nuk po zgjatë më shumë, sepse do duheshin net të gjata, 1001 net si ato të Dubait kur ne rrinim pa gjumë dhe filozofonin për jetën. Të dua shumë të kam shpirt. Përshëndetje, Claudia ime. E kam shumë të shkurtër kohën të flas për ty. Po e përkufizoj vetëm një fjalë të vetme. Ti je si një diell, diell që të ngrosh shpirtin, të kënaq syrin, të ndriçon mendjen. Fjalë zemre dhe shumë emocione. Ju faleminderit shumë. Po ja, kjo është arsyeja pikrisht nga këto postime, nga kjo dhënje dashurie në maksimum. Nuk e se si të mos jesh e mirë, mos jesh rezatuese dhe solare me mikesha të tilla. I përshëndesim të treja. Gosa, ju falenderoj dhe ju përshëndes shumë. Pra, ndete kam kaluar bukur në Dubai, u shqit me qëfar mikesha. Po, cilë është destinacion i radhës duat dhjun? Me mikesha. Kemi Mozën e kemi që në përcakton. Organizatorja. Dërko që Dean e kemi logistika. Nuk shkojmë në asnjë vend pa ditur me detaje ku do shkojmë, sa shko zgjatja, cila është gjëja më e bukur që mund të realizojmë, sepse fal Deas dhe logistikës së saj, një ndër ditët e Guidës na e ka bërë fantastike. Thënë nuk ditët, thot Claudia, sa të bukur. Shpirti humori besoj Mariana. Mariana, e kam thënë edhe isha dhe një emision tjetër, është Mariana është kënaqësi, jo vetëm për grupin ton, por të gjithë ata që ishin pjesë e Guidës me neve, patën fatin që të gëzonin me batutat, me humorin dhe me mirësinë që ajo përcjell gjithmonë. Është e vërtetë. Claudia, le të kthehemi pak në kohë, si thua, në kohën e studimeve, se ato kanë shënuar besoj edhe gjithë jetën e Claudias. Asë mendoje besoj që në një të ardhme do të ishe gjithë jetën e përkushtuar tek teatri kukullave, kur zgjodhe të studioje për regjizore. Është vërtet shumë i çuditshëm ky fakt, sepse mendoj që kam pas një profesor të mrekullueshëm në tek Petronini. Agim Tabaku nuk jeton, por domethënë jam falënderuese atje ku është lartë, një kohësisht edhe familjes së ti, sepse ka qenë një profesor i cili më ka, deri diku, më ka orientuar, sepse meresha në, tek Petronini meresha gjithmonë me aktivitete. Isha tek recitimi, prezentoj aktivitetet të ndryshme, pra isha ajo Claudia, pjesë e teatrit, e grupit të teatrit, pra isha ajo Claudia që isha, si thua, energjike dhe pjesëmarrëse në të gjitha aktivitetet artistike. Ajo që më bëri dallim ishte pikrisht fakti që profesori më thoshte, mënyra se si analizon ti pjesët është shumë e çuditshme. Shikoje mundësinë, domethënë për regjizurën. Kur ma ka thënë profesori, profesor Agimi, e admiroja për mënyrën si jep orën e mësimit. Jo vetëm unë, po të gjithë ne që kemi pasur profesor. Edhe dashi pa dashi më la, do të thuash, një shenjë që
e mendova dhe rimendova. Mm-hmm. Pastaj babi vet ishte marrë me realizimin e disa pjesëve mm-hmm. të regjizurës në disa pjesë në teatr dhe në pavedijen time ai duke më çuar në teatr të operës dhe baleti, duke çuar në teatri mm-hmm. kombëtar, më kishte rritur këtë dëshirën për të qenë ndoshta jo regjizore, por për të qenë pjesë e skenës në një mënyrë apo mm-hmm. në një tjetër. Më pëlqen analiza e gjërave, më pëlqen që personazhet ti shohësh edhe si një projekt, si thua, psikolog, jo projekt, po si më thon, si një ti zbulosh karakterin dhe karakter psikologjik. Më pëlqen ana psikologjike e gjithë secilit prej personazheve që më vijnë përballë. Ndaj ndoshta edhe kjo dëshirë ime për të analizuar personazhet më ka bërë që të jem deri diku e orientuar tek regjia. Jo se nuk faqe kemi duke parë, kjo është manduria ngjyrave, një super shfaqje bukur Merili mm-hmm. është këtu poshtë, ka realizuar shfaqjen rolin e gërshetave. Në mm-hmm. fakt ka qenë Xhenis Mazreku, vajza e Florindës, ajo që e ka bërë rolin fillestar të gërshetave. Kuptohet ajo rrit, u bë vajzë rritur dhe pastaj mora Merilin thjesht për të zëvendësuar, por që dhe Merili duke qenë natyra ime pa problematika për shfaqje. Kemi marrë vazhdimisht në shfaqje, duke u rritur bashkë. Arriti që të më realizonte edhe një rol, përveç se ishte pjesëtar e gjithëhershme, siç janë gjithëmijët tan e kritikave tona në shfaqjet tona. Qartë. Ne do flasim përsëri për di shfaqjet më, ndoshta që vet Claudia do t'i përzgjidhë dhe do t'i mbante mend më shumë gjatë për mënyrën se si ato janë realizuar. Por i ktheva kohën në periudhën e studimit, sepse është periudha më e bukur sepse i ke njohur dhe bashkëshortin tënd apo jo. Dhe madje tani në mars që u mbyll, po 25 mars, keni patur dhe një ditë përjetori. Po 31 vite bashk. 31 vite bashk në 25 mars. Në 25 mars, 31 vite bashk. Në fakt jam me qendrën e fëmijëve. Po. Pastaj jemi me Adin me gocat në Amerikë. Tani më thuaj si e ke njohur Adin? Ishte studente vitit të parë apo jo? Unë studente e vitit të parë, Adi studenti i vitit të tretë në kompozicion. Ishte në fakt Adi që vinte shumë shpesh në këtë nga pjesa e dramës dhe regjisë. Kishte mikesh Nelin, Ermonelin që kam edhe sot e kësaj dite është një ndër mikeshat e mia të cilën e kam në teatr, mm-hmm. edhe Maja, këngëtarja, ka qenë për aktrim. Mikesh shumë e Adin, edhe më thot Maja ka qenë e para, në fakt që më ka thënë është një djalë vlonjat, më tha mua që të ka shumë qef. E i thash të i vlonjatit të gjeni vlonjate, se isha varianti që viti parë që kisha marrë Akademinë e Arteve, isha munduar, nuk njëja absolutisht asë njëri, pra ishte një konkurim i bërë mm-hmm. totalisht me forcët e mija, pa njërë asë këndë dhe pa marrë ndim nga asë kush. Dhe mu duk vërtet një vlerë e arzakonshme që një nxënëse e Petroninit me forcat e veta ja kishte arritur të merte një të drejtë studimi si që ishte regjizura. Pra nuk i kishe mundin për dashurit që ka thënë kështu. E thoja gjithmonë, kur të shkoj nga viti 4 e kisha, si që bënë këto për logaritit, që asë njërë nuk dalin. Asë njërë nuk dalin. Dhe thoja, në basi të mbaroj, dhe më thënë, ose në fund të shkollës, do mundohem. Nëse do t'jetë dikush, do t'jetë i përshtatshëm, pa diskutim që nuk zjati shumë, nuk zjati shumë. Temi, në mars të vitit të parë, kuptohet me Majën. Maja ka qenë ajo shkusja. Maja shkusja dhe akoma s'ka marrë këpucët. Ka marrë gjithë dashurinë time, gjithçka. Maja këpucët nuk i ka marrë. Shikoj se këtu në studio më kanë ardhur shumë njerëz që kanë thënë këpucët ja dedikoj ose lidhjen time me bashkëshortin ja dedikoj filmin dhe akoma si kanë. Çfarë bëhet kështu me këto këpucët? Keq kjo punë, kështu që vetëm këpucët nuk jepen. I kam dhënë gjithë dashurinë, gjithçka te Claudius. Ma dje, familja ime është familja saj në të gjitha drejtime. Dhe kur ka nga Gjermania, që ishte një moment që se sot për fat i ka të gjitha kushtet fantastike dhe Maja si të gjitha artistët e tjerë, po sa kishte ardhur, kuptohet që të gjitha motrat e kishte jashtë, absolutisht shpia dhe zemra ime e hapur për të. E kemi patur Maja na ka treguar që ka profesioni parë ka qenë aktore, ka studiuar për aktrim. Dhe në fakt njoha me Adin ka qenë Adi shumë këngulës, shumë këngulës, sepse mendoja që prioritet shkolla dhe sado që pjesën e edukatës e kam pas pa diskutim me Adin dhe me këdo që kam pas rreth rrotull, mm-hmm. pra nuk dohet fyja as kënd, edhe kur kishte një simpati apo diçka më shumë. Kjo ka qenë ajo që ka tërhequr më tepër Adin te Claudia? Ka tërhequr, kishte një humor ndryshe nga tjerat. Humori i Adit ishte ndryshe nga të tjerë dhe kjo më ka bërë disi që ta kthej kokën dy herë. Dhe një ndër elementet që Adi kuptohet nuk e mban mend, por që unë e mbaj mend, ishte që kur një mik i Adit do nisej për në Greqi, Adi heq këmishën e tij
qëndron vetëm me t-shirtet dhe me xhaketën e xhinsit që ka pasur në atë kohë, edhe ja jep, si thot, meqense je po rrugës, ndoshta të duat. Ishte një gest shumë i vogël, s'mund të them që është një gjë e madhe, por thjesht kujdesi që ke për një individ që do shumë, e heq nga trupi për t'ia dhënë dikujt, për mua ka shumë rëndësi. Për mua si Klaudia. Mbi gjitha. E një blonjan që është shumë e vështirë, pastaj pastaj duhet ato 1000 netë që thon Dea, duhet pastaj për të zbuluar blonjatën. Klaudia, ne kemi një aftësi shumë të shkurtër publicitare, por kemi shumë momente të tjera të bukura për të biseduar me Klaudia Hilën. Shumë faleminderit, ti vërtet. Vjojmë të jemi në reze nostalgji me Klaudia Hilan, e cila po të regon të njohjen me bashkëshortin e saj Adrian Hila. Tani, në gjithë rrugtimin tuaj, në gjithë sfidat me të cilët jeni përballur, a ke një, në të termi, një përkufizim për këtë sekretin e dashuris edhe të një familje solide, të bukur edhe të shëndetshme si që jeni ju dhe bashkë me vajza tuaja? Kuptohet që Adi ka qenë disi më i reduktuar në kohë për shkak të aktiviteteve që ka pasur, për shkak të punës që ka pasur. Dhe më është dashur që si Klaudia të jem shumë prezente në kohë. Po gjithmonë e them që jo vetëm koha është e nevojshme për një familje, për të qenë si thua një familje që jo për të dukur një familje e bukur, por për të qenë një familje që transmeton vlera brez pas brezi. Pra siç thash për prindrit e mi që kanë patur një kohë shumë cilësore me ne, jam munduar që me goca të kem kohë cilësore, pra jo vetëm të ri me vajzat, por një kohë sisht t'i tregoj gocave që Adi dhe Klaudia për këtë familje bëjnë maksimumin e tyre. Ndërkohë që Adi ka qenë ai që ka bërë në maksimum me punën e ti, Klaudia ka qenë me kohën, me përkushtimin dhe me dashurin. Keni plotësuar, keni plotësuar njëri tjetrin? Se pa diskutim, dy artist nuk është se kanë të kollajshme rrugtimin artistik. Dashi pa dashi dikujt i bie që të lërë pas dore diçka. Megjithatë, Adi duke qenë shumë i suksesshëm në punën e ti, duke qenë shumë i suksesshëm në produktivitetin, sepse nuk është problemi vetëm cilësor në këngët e ti, por njëkohësisht edhe në numër, duke qenë shumë i përkushtuar mbas punës, por njëkohësisht dhe një familjar shumë i mirë, ka bërë që t'u japi një leksion vajzave, që çdo gjë e mirë arrihet nëpërmjet një pune të fortë, nëpërmjet një përkushtimi në punë. Ndërkohë që mami Klaudia ka qenë ajo që koha cilësore, dashuria e dhënë, në një kohë jo dashuri e dhënë thjesht për të dukur, por një dashuri që rrit familjen bukur. Megjithatë, e ka kompensuar Adi gjithë mungesën tek vajza, sidomos tek vajza e madhe, për cilën e shprehur që ka munguar pak më tepër për shkak të angazhimeve të tjera që ka qenë në punë. Diçka më ndryshe. E ka kohën akoma, e ka pasur kohën diçka më të lirë dhe me Ketin ka qenë disi më afër. Me Melin vërtet ka qenë deri diku problematik me kohën. I ka kërkuar edhe falje publikisht përmes një këngë të cilën ai vetë ka kënduar dhe e ka kompozuar. Po, e ka kënduar tek Gjeniu i vogël. Tek Gjeniu i vogël. Ne kemi një sekuencësh për ta rikujtuar, sepse është shumë e bukur. Për të gjithë prindrit, që nuk e kanë kohën e duhur për t'ia kushtuar fëmijëve të tyre. Kënga Falm, kënduar nga Adi Hila. Është emocion i bukur vërtet. Edhe gjumi të kamar, duke pritur ti dhuratën e premtuar. Sa herë se kam bajtur fjallën unë, një eshtu në Luna Park, dhe nga sytë tu kam betur i qërtuar. Si
emocione. Sa herë të kam gjetur. Dhe Meril, atjetër që kur e ka dëgjuar, si ka qenë reagimi i saj? Mendoj që ky lloj emocioni, sepse teksti është shkruar nga Pandi Laço. Dhe mendoj që ky lloj emocioni që është kaq i fuqishëm për të gjithë prindrit. Nuk i takon vetëm dy zemrave që kanë krijuar, po i takon gjithë zemrat e të gjithë prindërve që në rrugtimin e tyre i kthehen kohës dhe kuptojnë që koha të cilën e kanë pasur larg fëmijëve është vërtet një kohë që mund të jetë produktive për anën artistike në rastin konkret, por është vërtet një boshllok i jashtëzakonshëm. Pra i takon të gjithë prindërve. Të gjithë prindërve. Gjithsesi me modelin e Klaudias, me përkushtimin e Klaudias i ka zëndosur patjetër edhe kohën jo. Të pash, edhe kohën e babait. Sepse është një jetë, është një jetë te kjo falm, është një jetë që Adi i përkushtohet gocave, pa Andi gjithashtu apo të gjithë, por njëkohësisht edhe kujtojmë kohën që janë krijuar këto, mungesën e Adit në ato vite, përpjekjet e vajzave për ta parë Adin më shpesh. Mm-hmm. Dhe them që ndoshta edhe për këtë arsye, sepse e kemi diskutuar edhe një herë tjetër në Mos Gaboj Bashkë, për këtë arsye ka qenë edhe shkaku i lindjes së Ketlinit në shtëpi, dhe kur i them Adit, e kemi diskutuar një herë. Si e kujton Adi, drejtor artistik i festivalit, i kishte mbyllur telefonin, sado që kisha problematika, kishte një kundrita. Kishte duke lindur Kikin, Kiki themi gjithë. Në 12 nëntor 2001, në mes të bllokut, në krevat dopju, ka lindur Kiki. Ma trego pak. Është moment fantastik. Ishte pamundur të shkojmë atë. Doktor Alimi tha, nëse do kesh probleme më thuaj. Pata një mëngjes pak më të qetë, një natë jo shumë të rehatshme, nuk ishte koha në fakt për të lindur Kiki. Mëngjesi u qetësua disi, a di shkoj në mbledhje të ishte drejtor në fakt i festivalit atë vit, u ul telefoni pa diskutim për mbledhjen, ndërkohë që mua më filluan dhimbjet, nuk kisha drita, kishin ikur dritat. Po, nuk di, dhe kur është nganjëherë ato peripecit që të lindin e të krijohen pafund, dhe vetëm kur ka është futur burri i motrës Piero, që është mjek, është futur në shtëpi rastësisht, thash në fundit, njerëzit kanë lindur në fushë, të bëhet nami, të paktën kam një mjek që do asistoj, sepse jam natyrë fort, nuk mendoj që situatat ekstreme më vënë në presion. Nuk të kapi paniku në atë moment, vetëm... Të thot Klaudia që kam arritur, se sa kishte ardhur pas dritë edhe vjerim një ditë për para, ishte vjerim e vjerën time në shtëpi. Kishin në shtëpi. Dhe ndërko që buri motës shpjegonte që çfarë duhet bënte të vinte të ujë në zjarë për të bluar, si që ishte ato, të bëhe shperi në disa fije, sepse do rridhe i kordoni, unë sjaroj ku ishin qarqafat e pastër, ku ishte qesja, i sjaroj a unë që të gjitha. Dhe Kiki ishte ndërko rrugës. Pra, Kiki ishte dalë dhe kur erdi krema mija, në fakt se kuptohet në momentin e fundit, u kape dhe Adi, u fut, vakunati më fut në sekundin e fundit, po lindë Klaudia. Merë Adi doktor Alimin, a i kuptohet qonë me emergjens, kremamin, dhe në momentin që vjen kremamin, Klaudia ka mbaruar gjithë procesin vetë, thotë, nuk na mbetet vetë se të presin fëmijën këtu në shtëpi. Dhe Ketlin i ka dalë në krevat dopjo. Është larë në shtëpi dhe pastaj si një zonjë e vërtet, me fëmijën në krah kam shkuar në maternitet. Si ka qenë reagimi më pas, kur ti vjen nga maternitet i shtëpi? Realisht, kur në dhomë më vinin dhe më shikonin tre qëreku, i infermierëve që ishën aty, vinin dhe më shikonin, se i bënd e qudi fakti që në blok, në mes të blokut. Po, në mes të blokut, sepse mund të jesh në një fshat që nuk e mundsi për. Po, pa diskutim, kur them në një fshat, ideja e lëvizjes, jo se fshati i qytetit sot ka gjithandej mundësira. Po me kur e morëm vesh domethënë që në bloke kjo një artiste ka lindur në shtëpi, vini dhe më shikoni kështu si një pjesë. Po. Dhe më shikoni kështu si përkej vetëm pas te kur vini unë. Kushim që është Klaudia apo po unë isha në rregull. Jam në rregull. I mbaja madje i mbaja dhe me gajret kur thosë siç thot në gjuhën e popullit, i mbaja me të mira. Mirë, gjithçka ka shkuar mirë, kështu që është lindja më e bukur që ta mbaj e mban mend më mirë Kikit edhe ku ja keni treguar. Kikit për gjithë ajo god sot se Meri li është e martuar tani me Arifin, jetojnë të dy në Amerikë. Ndërkohë që Ketlin e kam këtu, ka vendosur që të rikthehet nga Amerika, do të ri pran miqësive, shoqërive, pran familjes së saj. Po ajo unë di që nuk do që të dali shumë në media dhe në intervista. Përdit, po jo, Ketlini nuk del kur por në intervista. Po ne arritëm një moment të dyjave, bashkë me Klaudion, teksa pinin një kafe aty afër shtëpisë. Po ishte vërtet. Si një zonjush që ishte rritur dhe që ishte vërtet shumë kënaqësi, në fakt sepse Ketlini nuk del kur asnjëherë. E shofi pak këtë moment të dyjave juve.
momenti më i bukur i ditës, kur unë vim nga puna edhe ket një zgjatje. Pak vonë, domethënë orën 3 të mëngjesit, në orën 3. Por që duke qenë se ka në Amerika, e justifikoj me faktin që janë orarët e Amerikës. Mendoj që kjo është këngë familjar, nëse këtu vim të gjithë si familje dhe pi kafën. Janë momente të bukura sepse nuk ndahet vetëm kënaqësia e kafes, por njëkohësisht edhe kënaqësia e gjërave të bukura që na presin në vazhdim gjatë ditës. Apo jo, Kiki? Shumë e vërtet. Kemi gjitha të punë për të bërë tani, po? Në mbytëm punë. Kiki është e papave, është ka një humor, ka një humor shumë ndryshe në fakt nga mosha e saj, po është një vajzë që falë shumë dashuri dhe më pëlqen për këtë fakt që shoqet që kanë afër e kanë vërtet një mikesh të mirë, se nuk diskutohet unë si mama, apo nuk një model, mamaja dhe nëna, kaq të përkushtuar si Claudia, pa dyshim që të dyja vajzat e kanë marrë dhe kanë pasur qejf që ta kanë. Një babai që patjetër për shkak edhe të mungesës, por që ka falur shumë dashuri në forma dhe mënyrën e tij. Shumë i përgjeshëm. Dhe Adi dua të them që është një njeri shumë emotiv, e kam parë dhe në daljet e tij publike, në intervista që ka shumë të rralla, gjithsesi një ndjesi. Shihet tek gjeni i vogël që është tani në juri dhe ka 4 vite që është në juri të gjeniut vogël që janë bashkë me fëmijët, me këngët që ato këndojnë, me emocionet që ato përcjellin. Dhe mendoj që çdo artist është sa i rritur dhe fëmijë për sa i përket ndjeshmërisë dhe emocioneve, pa diskutim. Edhe Meril në Amerikën e Largët, se Claudia është edhe vjerë një dhëndri turk. Po. Si po shëndetë them Arifit që është. Arifit. Arifi në fakt është një djalë fantastik, shumë solar dhe pa diskutim, nuk mundet të shoku i Merit të ishte ndryshe. Është shumë solar dhe duhemi në një formë vërtet shumë të çuditshme. Kur shkoj në Amerikë, është pikërisht Arifi që bën atë djalin e kujdesshëm për të kënaqur mamën, se mama më thotë edhe Arifi. Sa do të them unë dhe Claudio mund të thuash s'ka problem si të duash, po mama. Mama. Unë i them, ne. Se, ne. Se kemi humorika është më shumë humor dhe ai fakt. Meri në fakt kur e telefonua ishte në punë dhe ka dhe ajo një mesazh për Claudion. Meri jesh. Meri si Claudio në fakt, ka pa problem. Është më ndar fëmijët. Po, është pa. E ndjekim edhe mesazhin e Meri. Faleminderit për gjithçka. Si ambitor, si për gjithçka të bukur realisht. Mamosh, më du mjofte kur jetë e ime të them sa të dua dhe sa me fat jam që kam minën si ti. Ke qënë një dhe do të mbeti gjithë më shoqja motra mike ime me mirë. Ti e jeta që më ka dhe njetë. Të dua shumë dhe të puth fort. Kurosh e Merli që studion për mjekësi në Amerikë. Mjekësi biologike, po, është në vitin e fundit, shpresoj që çdo gjë të shkojë mbarë si të gjithë fëmijëve që i kemi jashtë, të gjithë ata që i kanë jashtë fëmijët, kanë marakun për fëmijët dhe kuptohet që ky merak është i shoqëruar, si thua, jo vetëm me largësinë, po edhe me mbarvajtjen e tyre atje. Dhe shpresoj që për çdo që i ka fëmijët jashtë, ketë mbarësi. Falenderoj shumë, Claudia, që ishe, kam përfunduar minutat të të ruan. Reze, djeri ma ka bërë ditë. Edhe ti në emisionin për ditën e sot, me një grua e mrekullueshme si Claudia. Falenderoj shumë për ftesën, dhe shkënajsi. Gjithë të mirat në familje, në i familje ka që bukur, ka që shëndetshme, që ofshi gjithë mund të lumë të bashkë. Falenderoj shumë, dhe uroj gjithë mirat dhe për ju dhe jetë gjatësi emisionin. Falenderit shumë, Claudia. Ne të përshëndetemi, ju uroj një fundjavë të mrekullueshme nga Reze Dielli. Kalofshi mirë.